Njoftoj se në kuvend gjatë sa jave janë depozituar dy projekt ligje nga Këshilli Ministrave, një projekt ligje propozim deputeti dhe një projekt vendim propozim deputeti. Titujt e çështjeve depozituara i gjeni në sistemin këtu në sallë, ndërsa materialet në sistemin i parlament dhe në faqen e kuvendit në internet. Ju njoftoj se në datë 13 nëntor 2024 u mblodh konferenca e kryetarëve, e cila mori shqyrtim projekt programin e punës për periudhën 25 nëntor 2024, 27 dhjetor 2024 dhe projekt kalendarin e punimeve të kuvendit për periudhën 25 nëntor 2024, 13 dhjetor 2024. Në konferencën e kryetarëve nuk pati mirëkuptim lidhur me projekt programin dhe projekt kalendarin e punimeve. Në bazë të nenit 26.6 dhe nenit 27.4 të rregullores, kur në konferencën e kryetarëve nuk arrihet mirëkuptimi për programin dhe kalendarin e punimeve, kryetari i kuvendit e harton vetë atë dhe paraqet për miratim kuvendit në seancë plenare. Kuvendi vendos me votim të hapur miratimin e programit dhe kalendarit pas diskutimit për jo më shumë se 10 minuta për çdo grup parlamentar. Tërë, kush e do fjalën? Dakord. Zonja Zhupa nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike? 5 minuta. Po do flas, se kam qa të them, dhe jam me drejtën, ndaj do flas. Zoti Peleshi, me qënë se ju jeni mësuar që të mohoni dhe sy për sy, në fakt po, mu drejtuat mua dhe do të amerë një përgjigjen. Ne, jo vetëm i duam të rinë në politikë, por i mbrojmë edhe nga modeli juaj, se nuk duam që të rinë të kenë model kriminelët në parlament, që të rinë të kenë model hajdutët. Nuk duam që të rinë të kenë model kërcenimin dhe intimidimin. Ju folët për të drejtat e të burgosurve, por harruat që të drejtat më të rëndësishme në një kuvend janë të drejtat e deputetëve për të ushtruar veprimtarin pa u kërcenuar. Ndërsa zotëria i paraburgimit i ka të drejtat e ti, i gëzonte dhe bile i te i kaloi të drejtat e ti, duke cënuar edhe drejtat tona. Ky kuvend do të miratoj një projekt kalendar që nuk ka të përfshirë brënda vetes elemente thelpsore për jetën parlamentare. Së pari nuk ka të përfshirë iniciativat e deputetve të opozitës, të cilët do duhet të shqyrtohen për para miratimit të buxhetit. Nuk ka të përfshirë projekt ligjin e opozitës për minimumin jetik. Si mund të flisni ju që të miratoni buxhet për qytetarët kur nuk keni futur projekt ligjin për minimumin jetik? Kur ju nuk vini para për minimumin jetik? Si mundet ju të kaloni buxhetin e shtetit pa kaluar projekt ligjet e deputetëve të opozitës që janë drejt për drejt të lidhura me qytetarët, që janë drejt për drejt të lidhura me pensionistët, që janë drejt për drejt të lidhura me studentët, janë drejt për drejt të lidhura me shtresën e të përndjekurve politik për dëmshpërblimet e tyre, janë të lidhura me përmbytjet të pa dëmshpërblyera ende në Shkodër e me radhë. Si ka mundësi që në buxhetin tuaj miliarda euro nuk gjënden këto para për qytetarët e Shqipërisë, por gjënden vetëm para për koncesionet e Vilmës dhe koncesionet e Ilir Rapajt? Po, e keni parashikuar në buxhet. Do t'ja shtoni kontratën Vilmës. E kishte deri në 2025-ën, duhet mbyllej. Jo, këtu jeni të bindur ju. 9 milion euro ekstra do t'i jepni Vilma Nushit. Ju, edhe në 2025-ën, e në 2026-ën, e në 2027-ën. Pa tjetër në buxhet ju e keni parashikuar që dhe pse mbaronte sterilizimi brenda 2025-ës, ju duhet të jepni 19 milion euro ekstra. Për 2026-ën prap 19 milion euro ekstra, për 2027-ën prap 20 milion euro ekstra. I keni parashikuar shumë mirë këto milionat e eurove ekstra për dy koncesione. Po mirë, mendoni ju që këto milionat e euro ekstra jepi Ilir Beqa nga burgu? Apo Ilir Rapa nga burgu?
Apo Klodia rrie pa nga burgu? Jo, jepe Diram. Ja prap se duhet vinte Edi Rama në komisionin e timon. Ja pse në konferencën e kryetarëve ju do të kishit miratuar zgjatjen e afatit. Sigurisht që do të ambroni ju Edi Ramën. Sigurisht që do bëni çfarë ju thotë Edi Rama. Sigurisht sepse për 6 muaj jemi në zgjedhje dhe ju fshin me gomë të gjithëve. Ju ka thënë nuk ju llogaris. Ka bërë një platformë atje që shikoi shumicën e njerëzve që ju mbajnë dosje ju gjoja kandidojnë si risi, vetëm e vetëm për t'ju thënë që nuk jeni të pazëvendësueshëm, jeni thjesht numra. Unë e marë dhe e mbaj pushtetin me kriminelët dhe me ata do të vazhdoj. Fytyra tuaja i përdor sa herë më duhen për mbrojtje si lecka për të fshirë djersën. Ndaj, grupi parlamentar i Partisë Demokratike nuk është dakord me projekt kalendarin që keni bërë ju, sepse është një projekt kalendar që nuk përfshin opozitën, nuk zgjat afatin e komisionit hetimor, nuk fut iniciativat e deputetëve të opozitës për diskutim para buxhetit dhe kalon një buxhet që çdo para e çon për interesat klienteliste të Edi Ramës dhe të klientëve të tij, sesa për qytetarët shqiptar. Shumë faleminderit.